Për të luftuar informalitetin kryesisht në biznesin e madh, ministri Klosi ka kërkuar inspektorëve të ushtrojnë të gjitha kompetencat ndaj atyre që punojnë në të zezë, duke i mohuar punonjësit pensionin. Vazhdonim me intensitet për të dhënë me dije çdo punëmarrëse, se në momentin që ndjen tendencë nga punëdhënësi që mund të largohet nga skema, njoftoj inspektorin e zonës, njoftoj inspektorin e terrenit, njoftoj institucionin tuaj dhe ju tjerët pamëshirshëm për çdo biznes i cili kërkon të shfrytëzojë fukaralikun e njerëzve për të hequr nga skema pensionit e për të rikthyer këta në punën e zezë. Kreu Inspektoratit të Punës, Dritan Ylli, tha se nga ushtrimi kontroleve në subjekte brenda një viti, janë formalizuar 100.000 punonjës. Më përpara ashtu si punonjësit informal, edhe aksidentet fshiheshin, duke u mohuar të drejtën e përfitimit të trajtimit social për ato punonjës që lëndoheshin fizikisht. Aktualisht kemi regjistruar 10 ankesa për aksidentet e ndodhura dhe të panjoftuara në kohë pranë Inspektoratit të Punës nga punëdhënësit. Janë 26 subjektet e sankcionuara në vlerën 5 milion lekë, vetëm për shkeljet e konstatuara për aksidente në punë. Deklaratat u bën analizën vjetore të Inspektoratit të Punës, ku theksi u vu sërish në luftën kundër informalitetit.